Bismillah rrahman rrahim. Në emër të Allahut, Mëshirësit dhe Mëshirbesit. Të nderuar besimtarë muslimanë të rrethit Puk. Kam kënaqësinë e veçantë ju njoftoj se nesër datë 10 prill 2024 është festa e Fitë Bayramit, e cila vjen pas muajit të bekuar të Ramazanit. Ky muaj bashkoj shpirtin dhe zemrat tona me Allahun. U bëm bash në xhami, në folën e xumas dhe teravis. Bash ndam sofrën e iftarit. Uruam dhe bëm lutje për njëri tjetrin. Me mundësitë të u unë gjendëm pranë në disa familje nevoj, kështu që urej që Allahu të ketë pranua gjërimin lutjet dhe njetët të Nesër është ditë feste, pra ndaj letë jetë kjo fest gëzim dhe lëmëtori për të gjithë. Bashë nda një urimi në baramit, behë një bashkë në gëzim dhe vështësi, në përfundim të këti mesajit dëshrej, që u shpre urimet më të veçanta të festës e fitë e baramit, e festofshë të gëzuar dhe të bashkuar dhe njëherë gëzuar dhe përharë fesën e fitë baramit të gjithëve.